Do befasoheni! Ja frutat që i bëjnë mirë mëlçisë. Mëlçia është organi që kryen disa prej funksioneve thelbësore të organizmit. Kjo shërben si baza e çdo procesi të metabolizmit. Ky organ i brendshëm kryen më shumë se 300 funksione në trup, prandaj është më e rëndësishme dhe jetike të konsumoni ushqimet e duhura për të mbajtur mëlçinë e shëndetshme dhe të fuqishme. Ja disa fruta të cilat mëlçisë suaj mund t'i sjellin rezultate të kënaqshme. Studimet kanë treguar se ekstraktet e rrushit përmirësojnë funksionin e mëlçisë te personat që vuajnë nga probleme të mëlçisë të lidhura me alkoolin. Rrushi dhe ekstrakti i farave të tij mbron mëlçinë nga dëmtimet, rrit nivelin antioksidues dhe lufton inflamacionin. Avokadot janë të pasur me fibër që ndihmojnë në kontrollin e peshës dhe glutationet komplekse të prodhuara nga avokado ndihmojnë eliminimin e toksinave të yndyrshme nga mëlçia. Edhe boronicat janë një zgjidhje shumë e mirë ushqyese për mëlçinë tuaj.